Pse e shtyu dasmën Big Mama? Big Mama ka pasur që të martohet së shpejti. Këngëtarja dhe prezantuesja Besiana Kasami, e cila në opinion njihet si Big Mama, pritej që së shpejti të jepte fund beqarisë, por ajo e ka shtyr dasmën për shkaqe ende të panjohura. Burime kanë thënë së fundmi se ajo pritet të martohet së shpejti. E martesën ja ka përmendur sonde gjatë ndarjes së çmimeve Zhurma Show edhe Labinot Gashi, Labi. Por Biku e ka marrë me humor derisa ajo ka folur edhe për një fejes, prap me humor, gjatë dhënjes së një çmimi për Adrian Bujupin.